ishte në pritje të seancës gjyqësore që do të zhvillohej këtë tente, por nuk arriti të mbëri në salën e gjyqit, ku do të gjykohej për vjedhje me dhunë. Policia njoftoi se 27-vjeçari e njoftoi ndroi jetë mëngjesin e sejntes në dhomat e sigurisë të komisariatit të Korçës, ku qëndronte prej 3 ditësh. Familjarët e mësuan lajmin e keq vetëm kur u paraqitën në gjyq, aty ku ju than se Enea kishte ndruar jetë. Familjarët tregojnë se e kishin djeni që djali përdorte lëndë narkotike, por po përpiqej të rehabilitohej. Ndaj mbrëmjen e së mërkurës i quan metadon në dhomat e sigurisë. Të afërmit e Eneas thonë se djali ishte i qetë dhe akuzojnë policinë se ka ushtruar dhunë ndaj tij. U vajta pranë në komisariat, i fola djalit, çfarë të duhet, nuk duhet metadon, ja shpura metadonin. Më thad nuk dua cigaret, e kam lali, kam buk, i ta shukur e ke gjyshin e sër morën endë. Vem në gjyshin brenda, thot gjykati, ka ndruar jetën e aftoj. Për çfarë ka ndruar jetën, duke me ditur unë fola bremë, si ndrovi këtë jetë sot tajra? Për çfarë asu e ka ndruar jetën sot, si, a e ka vrar alq? Në rajon. A i si shte as i sëmur, as gjatë. Por do rus, ishte. E vranë në dru, kërë arrestuan. E vranë në dru, e vranë. Qia të ditë, dherë sot dru ka në ndjalit. A i thamë për më kotasin, si shte bremë. Bashkëshortja e 27-vjeçarit thot se policët e njoftuan se do t'i injektonin qetësues për krizat, por ajo i kundërshtoi duke i thënë se nuk do e përballonte dot. Më vranë në burin, kam tre fëmijë me të rrugëve. E vranë në vet, kam qenë vret, kam urrin në mëngjes. Ka tre fëmijë. Kur më tha, intel po më bën gjilper me zor. Si bashkëshortja e ti, i thash mos i bëj se i doptohet zemra gato. Ai ka zemër pe arriu, më tha. Polici, të më thotë që mban drejtsinë të Burgos të vre, të më thotë që ka zemër pe arriu. Qanë njërës janë, kam tre fëmijë më mbetë në rrugëve. Duke mos dhënë detaje për shkaqet e ngjarjes, policia sqaron se në trupin e viktimës nuk janë identifikuar shenja dhune. Pas ngjarjes dhe denoncimit të familjes së tij, prokuroria e Korçës nisi hetimet. Gjithashtu janë sekuestruar kamerat ambienteve të komisariatit dhe dhomave të sigurisë, si dhe janë marrë dëshmitë e efektivëve të policisë, të cilët kanë qenë në detyrë mbrëmjen e së mërkurës dhe mëngjesin e sejntes. Familjarët refuzojnë të tërheqin trupin nga morgu deri në përfundimin e ekspertizës mjeko-ligjore, e cila pritet të hedhë dritë mbi shkaqet e vdekjes së të riut.